një kemi. Një marrëveshje nënshkruar mes dhomës së notarëve dhe agjencisë shqiptare të kadastrës do të bëjë që qytetarët të përfundojnë dokumentet e pronësisë brenda 48 orëve përmes vulës elektronike të notarëve. Ai që po ndodh aktualisht me shërbimet online është epokale si reform. Për kreun e agjencisë së kadastrës shqiptare, Artan Lame, marrëveshja synon marrjen pavonesa të shërbimit tek noteri. Pra, e se ja kene qytetarit ke noteri, noteri bëjt dokumentacionit dhe i qonë kadastrë, nga kadastra i qonë post, nga posta i merë dhe i qonë në kadastrë, kadastra merë përpunimin e dokumentacionit i qonë prap në post, nga posta ke noteri, nga noteri ke qytetarit, pra është një gjithë kjo gjiro, shumica e ti bie poshtë dhe kryet në rrugë elektronike në qarkë të mbyllur. Lame kujtoi edhe rëndësinë e rolit të noterit në procesin e kalimit të pronësisë. Skënderbeu ka pasur një shtëpi në Venecië, sepse kemi aktin notarial të blerjes së këtij, së kësaj shtëpie në Venecië. Në një kohë që nuk dim ku banonte në Kruj, sepse noteri Krujs nuk na ka lënë asgjë. Për vitin 2021 nga kadastra u lëvruan 1.52 milion shërbime, pra 1.520.000 shërbime, 50% prej tyre u aplikuan nëpërmjet notarëve. Kryetaria e dhomës së notarëve, Mimoza Sadushi, shtoi se përveç shpejtësisë, shërbimet do të kenë edhe më shumë standarde. Një standard më të lartë.